A ministria ka shtu numrin e asistentëve mbështetëse për shkolla. Do ta shton prap. Po nuk e di sa e dini se Po shikoni. Vetëm 12% të fëmijëve me aftësi të kufizuara janë të përfshirë në arsim. Këta asistent do t'ju shkojnë, do t'ju lehtësojnë këtyre fëmijëve. Është shumë mirë pritën. Po çka me atë 80% që janë jashtë procesit mësimor? Institucionet e tona duhet mirën me ta. Ata nuk janë vende... Nuk janë të përfshim fare në arsim. Fare. Arsyeja, çështjet shëndetësore, çështjet ekonomike të familjeve, transporti i papërshtatshëm, mund të jetë shkolla e papërshtatshme. Ata janë duke bën çështje nuk di as çfarë fjalë me gjet. Spari nuk e zbatojnë ligjin. Problemi është se nuk i vlerësojnë drejt. Nuk e zbatojnë rregulloren të cilën e kanë. As gjysmë minuti nuk i vlerësojnë fare, më thon. Edhe nuk janë profesionista, nuk janë njohës, edhe njerëzit po psojnë. Njerëzit po psojnë se ata nuk po respektojnë. Ne kemi informata se vetëm deri më tash dikun 25 personave që u ka mohu kjo drejt. Nga departamenti i pensionëve kemi informata se dikë që 5 vite afer 40 persona paraplegjik dhe tetraplegjik kanë vdekë si pasoj e komplikimeve shëndetësore. Jënë të ku maltretu njerëzit, në ankesa, në përgjukata, të mërësisht. Edhe to ankesa, rruga e ankesave? Edhe rruga e ankesa. Unë ju këmë drejtu dhe sekretarit ministris, edhe ju këmë drejtu gjitho kojna, dhe ja këmë dërku informatat edhe gjitha që kë komision aktualisht, apo të dy komisionet të cilat janë, duhet të shkarkohen, duhet të ndrohen, dhe duhet të jepet kohë që komisioni ta vlerësoj personin. 60 persona i vlerësojnë për 2 orë, 3 orë. Për momentin çështja konventës, do të thonë ka shku në qeveri, mandej qeveria ka sjell në kuvend, kemi informata se kuvendi ka dërgu në gjykatën kushtetuse, edhe pritet përgjigja për gjykatës kushtetuse. Kjo është për momentin situata. Kjo është një ndër konventat më të rëndësishme sa i përket të drejtave të njeriut të personave me aftësi të kufizueme, i parafrohet vendeve tjera, i rregullon çështjet në fusha të shumta, e rregullon terminologjinë, edhe çdo herë kur ka ligje të reja, iniciativa të reja, këto harmonizohen me këtë konvent. Pra, është një dritë për gjithë personat me aftësi të kufizueme.